Situata krijuar nga koronavirusi ka bërë që shumica nga ne të ndërgjegjësohemi dhe të tregohemi më të kujdesshëm, si për veten ashtu edhe për të tjerët. Dim se shumë nga ne kemi miq, familjar, student apo koleg të cilët gjenden larg shtëpive të veta. Kontaktet me ta janë të vazhdueshme, ndërsa ne me qëllim që ato t'i sjellim sa më afër publikut, kemi realizuar disa lidhje direkte nëpërmjet Skype-it. Në këto lidhje folëm me mjek, student si dhe kolegë gazetar të cilët veprojnë në rajon. Mjeku pediatër Argzon Sulejmani gjatë kësaj periudhe gjendet në kryeqytetin e Kosovës, aty ku edhe vazhdon zhvillimin e njohurive, por që në asnjë moment nuk ngurron të përcjelluri informacione se si të mbrohemi nga COVID-19, një gjë të till e bëri edhe në këtë lidhje. Jam të lutur të gjithë që të ndjekin, të thotë të gjitha ato këshilla të profesionistëve mjekësorë, të entit të epidemiologëve, të institutit kombëtar për shëndetësi publike, dhe të gjitha që janë, dhe thotë, mburojnë nga i këti virusi që e ka përshirë mbarë planetit. Për atë arsye, po punohet intenzivisht, dita ditës, që të gjendet kura, që të gjendet vaksina, mirëpo, ju duhet të dini që në kalimin e kohës, vetë virusi dhe të ahonë potencën e vetë, dhe një pjesë e popullsisë do të arrijë që të zhvillojë një imunitet ndaj tij. Atëherë, lufta ndaj kësaj epidemie do të bëhet më lehtë dhe shëndeti jonë do të jetë më i sigurt. Andaj, ju lutem një herë që të ndiqni këshillat e profesionistëve, që të ndiqni këshillat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe Epidemiologëve, dhe e lutem Zotin që të shihemi sa më parë, të shihemi më parë se që kemi të llogaritje, dhe ju përshëndes me sloganin e përditshëm për këtyre ditëve, rini shnosh, rini në shtëpi. Mirupafshim. Nga Prishtina gjithashtu na u lajmërua gazetarja Anita Brisku, si dhe Orgesa Arifi, banore e Prishtinës. Ju los të gjithve të qëndroni në shtëpi, urojmë që mos zgjasë shumë kjo situatë, pse o të pushojmë edhe të jemi edhe më afër familjeve tona. Uroj që të shihemi shumë shpejt, të dëgjohemi për lajme të mira dhe ju bëj thirrje edhe një herë, qëndroni në shtëpi, mbrojeni veten dhe familjen tuaj. Tung tung. Këshilla e parë është mos të marr shumë negative këtë që ka ndodhur, sidomos juve në Majzi që u sulmua të fundit. Krej po përballen me këtë problem, më thonë se kena në kontrol, s'kemi qa me bo, vetëmi sen është me i nejtë vetës dhe familjes gati, sepse ky virus i padukshëm, i panjohur, mundet se cilin sekund me marrësi avantajë dhe me na infektu. Edhe që ka me bënë kotë lirë, unë për vete, gjitha ata që i donë shumë filmat, keni filmave klasik, keni filmave dokumentar, ose libra, pse jo, diçka që aty në fund të dollapit ka mit një i pa prekshëm, pse jo me marrë atë me lezu edhe me thirë shushri kështu në kamera si që të ka më herë të kështu më rrëtë. Mesazh tjetër vjen nga kryeqyteti i Shqipërisë Tirana, nga Sibora Kruja. Ajo që farëm do të këshilloja është që të mundohemi të distancohemi nga përdorimi të për të rjetëve sociali dhe të zgjedhim ku të marim informacion. Kjo është shumë rëndësishme, në besë është shumë rëndësishme, për faktin sepse nuk duhet të ndjekim lajmet fake, nuk duhet të shohim çdo vite që vjen nga shteti dhe kuptoj që mund të jetë shumë e nxehtë, shumë e vështirë për ne, por kjo ndikon shumë keq në shëndetin. Dhe bën akoma më të vështirë të situatë. Mendoj se duhet të marrim vetëm informacionet zyrtare, të ndjekim për një periudhë të shkurtër kohe dhe pastaj të fokusohemi në gjëra të tjera, të bëjmë gjëra të tjera në shtëpi. Gjithashtu do të këshilloj që të praktikoshin dhe aktivitetet fizike në shtëpi, në kushte shtëpie, disa ushtrime gjimnastike, për faktin sepse trupi njeriu ka qenë në lëvizje më përpara, ka qenë në një aktivitet të gjatë ditëve, ndërsa tani duke sikur kemi rënë në një gjendje pasive, në një gjendje tembelizmi dhe kjo më ndikoi për keq. Prandaj të thoj që të praktikojnë dhe aktivitetet fizike në shtëpi. Gjithashtu të krijojmë lore nëpërmjet pjesëtarëve të familjes, të kujdesemi pak për fëmijët, të cilët nuk e kuptojnë mirë këtë situatë. Vetë mosha tyre i bën konfuz ata, nuk e dinë dhe nuk e kuptojnë për çfarë kush është arsyeja që po qëndrojnë brenda. Prandaj mendoj se duhet të jemi sa më kreativ, që atyre t'ja heqim këtë shqetësim, se të krijojmë lore të ndryshme mes pjesëtarëve të familjes. Gjithashtu
gjithashtu të gatuajmë, të merrem me punë shtëpi, të shohim një film, të lexojmë, të përçojmë energji pozitive tek njëri tjetri, të mos stresohemi, gjithashtu mos krijojmë ankth dhe panik. Le të shpresojmë që dhe mendimin e Zotit të kjo situatë të kalojë sa më shpejt. Këtë do të thoja që duhet të përçojmë pozitivitet tek njëri tjetri, të shpërndajmë sa më shumë dashuri dhe të mundohemi të jemi të qetë. Nga Turqia, gjithsisht nga Stamboli, u lajmrua studenti ynë Enis Rexha. Atëherë, dhe kisha thonë që unë fillim kur fillova në vetë izolim e pata shumë shtira dhe shumë mu ambientusa dhe na dhe është e pjesa shqiptari që nuk mund është me najmëran, du është me dalë gjithësi në kafe, du është me dalë me badi qka. Mirë po, të nëj një dit isha mërzit shumë edhe një shoku më tha fillar banxana që nuk i ke ba ma heret. Edhe të i ba disa gjana që si kam ba ma heret, pilova mu që ditë pa kësa filloten me më pëlqyje gjana ta dhe kalaj ma te për koha. Kështu që se cilit person që është në vetë izolim këta momente, do i kishë sugjeru që të fillojnë edhe të bajnë gjana që si ka ba ma pa, në që se ma po nuk ka lexu nda një liber, ose nuk i ka dediku shumë kohë leximit të fillojnë të lexojnë liber. Apo të merret me shumë dokumentare që mundet me ba në YouTube, Netflix, thjesht me i ta gjana se është paksa dhe mundësi që keme banë vetë zëllim janë të limitume. Kurse nga karantina në Igalo, bashkë qytetarja jon Arlinda Osmanović. Mesazhi im për gjithë do të jetë merë në seriozisht këtë situatë që ndroni në shtëpi, sepse është serioz, është goxha serioz dhe njerës po vdesin nga kjo smundje. Mu për ashtu që ne jemi trinj, nuk do të thotë që edhe ne nuk mund të mbartim smundjen dhe t'ja transmetojmë dikujt tjetër. Kështu që shfrytëzoni këtë kohë për nuk e di për rekreacione personale, për hobi personale, që të zbuloni diçka të re tek vetja, lexoni më shumë se ç'lexojmë ne sepse është shumë e rëndësishme. Merrni me aktivitet fizike, edhe pse jemi të mbyllur në shtëpi, dhe i shëndetshëm. Pini ujë mjaftueshëm, sepse edhe kjo është e rëndësishme dhe le të shfrytëzojmë këtë ditë që kemi lidhje me të afërt me familjarët tonë dhe meqense jeta ka ardhur në një ka fituar një shpejtësi të paparë, atëherë më të vërtet le të shfrytëzojmë momentin që jemi me familjarët dhe të kënaqemi dhe mos i marrim këtë ditë sikurse po na kufizohet liria e lëvizjes, sepse në fund të fundit gjithçka ka një anë pozitive, edhe kjo situatë do përfundojë së shpejti, shpresojmë. Fjala më e përdorur këtë periudhë është qëndron në shtëpi. Prandaj, shfrytëzojeni këtë situatë që t'i kushtoheni më të dashurve dhe të kaloni kohën me to.